Tash jemi me kapitenin Erleta Mehmeti, ajo e cila një stadium tonë këtë Kosovën e çoi në kom të golla. Çush po nihesh? Shumë e lumë të krenare që ku mujt me bo gollën e dytë edhe kum pas lot në sy kur i kina dhënë gollën minut fundit kur kanë ardhur krejt qikat bashkë o kone pa përshkrushëm. A mendon se ka qenë ndoshta golli më i veçantë në karrierën tonë për Kosovën deri tash? Ka mundësi se çështo më duket kur s'kum dhënë gollën minut fundit me fitu në lojë shumë e veçantë kon. Po të marr lakmi se kisha pas çe filloni me dhënë goll shumë fund për Kosovën. Besoj se cila ka pas çef, ama. E vërtet. Si e ndeshën sot? Ka qenë pak e vështirë, po, keni vuajtur sidomos në pjesën e parë kundër Bullgarisë. Çka ndryshojnë pjesën e dytë? Besoj që në ekipa jonë është pak më e fortë, që ajo është dallimi se na deri në fund kena mujt intensitetin me mojt nalt. Ato tana ka fundi kena po që kanë hup në kondicion, kanë hup në duele më shumë edhe tana najna kom pak më e kena dosht. Adin kur shkon te golla e don me e dhon goll, tana jep gollën edhe me ata e kena merituar fitoren sot. Çfarë ta mërmenja, po shkojmë në Brazil. Shpresojmë. Faleminderit. Doni më na çum Brazil? Po, patjetër na çdo me kë. Do të më provoj. Najna të lut për me fitu. Faleminderit shumë urime edhe për këtë fitore dhe për golin e shënuar. Ishte kënaqësi që ndam bashkë në intervistë. Faleminderit shumë.